Dritan Dajti sfidon sërish drejtësinë shqiptare duke pranuar se mund të vazhdojë gjykimin pa praninë e mbrojtësit, por vetëm me një kusht. Për të zhbllokuar këtë proces, Dajti kërkon një ballafaqim në seancë të hapur për mediat dhe publikun me Flamur Gashin. Flamur Gashi është pyetur nga prokuroria në cilësinë e personit që ka dieni për faktet dhe provat për të cilat gjykohet Dajti, si dhe gjatë operacionit për arrestimin e këtij të fundit sipas organit të akuzës. Gashi ka qenë pjesë e skuadrës së policisë që kishin detyrë arrestimin e të pandehurit. Përpara se Dajti të merrte fjalën, kryesuesi i trupit gjykuesi Idriz Milkurti ka lejuar për pak momente kamerat për të vazhduar më pas me dyert mbyllura, si dhe ka njoftuar të pandehurin se gjykata e lartë ka rrëzuar kërkesën e tij për përjashtimin e trupit gjykues. Në seancë janë paraqitur avokatët Elton Shameta dhe Arjan Kafazi, të cilët kanë refuzuar të mbrojnë Dajtin, ndërsa gjykata ka vendosur dy mbrojtës të rinj, Fation Kostën dhe Fatlin Bardhin, si dhe ka vendosur që gjyqi i radhës të zhvillohet më datë 24 korrik. Vetë Dajti para se të largohej nga salla tha se për vrasjen e Sajmir Duçkollarit nuk ka asnjë akt ekspertizë, fakt apo proces verbal që të vërtetojë se Duçkollari është vrarë nga një armë e përdorur prej meje. Gjithashtu duke ju drejtuar Idriz Milkurtit, kryetarit të trupit gjykues, Dajti tha se ka ende për të folur qoftë dhe për lidhje që Milkurti ka me ngjarjen e Tropojës vite më parë, ku mbetën të vrarë dy policë në komisariatin e Tropojës, kohë që përkon me funksionin e Milkurtit si gjykatës në atë rreth. Ndërsa prokurori ka kërkuar nga gjykata që të bëhet kujdes me deklarimet që bën Dajti, pasi këto ballafaqime janë bërë një herë dhe aso kohë janë vlerësuar nga gjykata sekret, dhe ky proces është bërë me dyert të mbyllura. Por bërja publike në këto momente mund të dëmtonte personat e përfshirë dhe të lidhur me krimin, ku mbetën të vrarë katër policë.